Faktikisht, në qoftë se ne do marrim gjithmonë, domethënë shpenzimet që bën një familje mesatare në Shqipëri gjithmonë anketimet e Istatit, na rezulton që vetëm me një rritje me 20%, le të themi, të çmimeve në tërësi, rezulton që kjo, domethënë për një familje pesha shkon deri në 16.400 lekë, apo 164.000 lekë të vjetra, apo që nuk kupton pothuajse sa dy fishi i ndihmës sociale që jep qeveria për ata që janë, domethënë që janë të papunë. Që nuk kupton që kemi një rritje të ndjeshme të çmimeve. Kështu që shumë prej familje, duke marrë në konsiderat ato daljen e famshme të pagave, rezultoi që gati, domethënë gati 40% e shqiptarëve merrin një pagë minimale tek 30.000 lekë në muaj, që nuk kupton që shqiptar po gjenden në një vështirësi shumë të madhe. Atë cila mund të ishte një masë konkrete, pezullua në mënyrë të përkohshme të VSH-n, siç e ka bërë Gjermania përgjatë pandemisë, siç e bën Italia për shkak që ka reduktuar të VSH-n në sektorin ushqimor dhe në sektorin e orekës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.